Po, çështje inkuadrimit ose të mos inkuadrimit talentat për shqiptarët në qeveri nuk është se na brengos neve si alternativ, është çështje një vendimi që duhet ta marrin ata. Në qoftë se ne do të kishim thënë në mendimin ton si një nga partitë pjesëmarrëse që sot është në këtë qeveri, do të kisha thënë se kjo qeveri funksionon me numrat e njëjtë që ka funksionuar edhe vitin e kaluar. Në këtë kohë ka numrat që e përbën shumicën stabile, e vetmja partitë që cilës i luhatën ato numra është Bashkimi Demokratik për Integrim, për shkak të ashtu quajturit trupi i zjarrit i cili mund të largohet. E në qoftë se Alianca për Shqiptarët hyn që ta kompenzoj humbjen e këtij numrit të BDI-së, çështje e tyre, ne nuk mund të ndërhyjmë.